Të shtunën, nga ora 20, në emisionin Koncepte në Thjerës, do të flitet për konceptin e jetës të cilin e ligjeron Hoxh Enis Rama. Çfarë kufizime duhet të ketë njeriu në jetën e tij? Edhe në jetën tonë duhet të kemi kufizime të caktuara. Dhe këto kufizime, ose do të na vendos dikush i ngjajshëm me neve, në bazë të tekjeve të tij. Çfarë thot Islami për qëllimin final që ka njeriu? Islami na thot, në momentin kur nuk kjetë parasysh qëllimi final, por qëllimet e udhës dhe periudhët saktuara e zavënsojnë qëllimin final, unë zijet jetë a juve dhe nuk ka jetë e lumëtër. A mund të zavënsojt besimi me ndonjë gjithë tjetër në jetë? Mirë po të regoma për shambull, qka zavënsojnë besimi? Një njëri nuk ka besim. Qka ka në vend ti që e lumë një njëri nuk ka? Andaj, mos lejoni t'ju ikin momente interesante që kanë të bëjnë me konceptin e jetës që u asjell Hoxh Enis Rama në emisionin Koncepte në Thjerës, të shtunën nga ora 20.